Unë e propozova në fakt në kryesi, dhe ata dhe zoti Barri të kandidonin, ata nuk paske nga mëra në qafë, të, i paske bërë anëmiq. Nuk e di këtë. Po, ti që do ishi futur. Për mendimin tim, mbetën aparatçik të PD-s. Nuk e... Një politikan hidhet, vjen për të përplasur. Unë kështu e gjykoj, një politikan duhet përplaset. Posë përplas nuk është politikan, për mendimin tim. Duhet futet në betejë, dhe posë futet në betejë, a si do t'i fitosh ato? Se betejë a fitojë, jo duke në një në shpi, duke futur në betejë. Ok, pas ke propozuar Jurida Tabakun, e Peshin nuk pranoj, the e marrë vetë për sipër? Jo, unë pasaj propozova Jonila Godolen, është një femër, një zonjë e fort, e artikuluar, kurajoze e qartë, por pastaj... Ska se pur politikë. Por pastaj kryesia, midis me dhe Jonilës, vendosi që ti isha unë.